Një situatë e paprecedentë ka ndodhur mesditën e sotme në shtëpinë e Big Brother VIP Albania, vetëm pak orë përpara nisjes së spektaklit. Kristi i ka shokuar të gjithë, duke kapërcyer murin rrethues të shtëpisë, duke thyer kështu një nga rregullat themelore të formatit. Ky veprim vjen disa orë pas një përplasjeje fizike me Mirin, ku situata degradoi deri në gjuajtjen me shishe uji. Pas ngjarjes së rëndë, në shtëpinë e Big Brother VIP ka mbërritur një zarf i zi, që flet për fatin e tij në lojë. Zarfi është lexuar nga Selin para të gjithë banorëve. Vëllai i madh ju njofton se Kristi u largua nga shtëpia e Big Brother. Në takimin e sotëm do të mësoni se çfarë ndodhi. Kështu mbetet të shihet në mbrëmje vendimi për Kristin. Kjo nuk është hera e parë që Kristi tenton të largohet nga shtëpia e Big Brother VIP. Kujtojmë se vetëm pak kohë më parë ai u ngjit në murin rrethues të shtëpisë, duke tentuar të largohej.